Kemi fakte dhe dokumente, grupi i PD-s nis mbletjen e firmave. Do kërkoj në kushtetuese heqjen e mandatit të ministres Ramos. Deputeti demokrat Agron Shehaj u shpreh sot se grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të mbledh firmat për të kërkuar në kushtetuese heqjen e mandatit të deputetes dhe ministres Olta Xhaçka. Duke folur në një konferencë për media, ata i tha se faktet provojnë që ajo ka shfrytëzuar mandatin për të përfituar tokë shtetërore në përdorim në jug të vendit për të ngritur një resort pushtetit. Jemi duke mbledhur firmat për të bërë kërkesën për heqjen e mandatit të ministres Xhaçka. Pronat janë të gjitha këto që kemi shfaqur. Nuk kemi të bëjmë me një shpjegim të sajuar apo deklarata politike, por kemi të bëjmë me fakte dhe dokumente. Në fund fare është ministri ajo që ka përfituar pronë në përdorim. Tha Shehaj.